Ça va bon Emir? Mir sam der ket rahat şnes jal diyalak po kapırcayna çüştü ya da po kalloyna. Ner po kalloyna da ne po kapırcayna. Se fırt manin mua emi mir yo asim emi mir. O ne ya mir kola Şipriya mir. O ne kom son çit son ya nestere. E kër kërë puna të thonë një, më kujtu e në thonë një e gani gjecët. Kërë mën, kërë smën, smën më mire se që smën se që mën. Opozit e nderuar, e ko do janë një apel për juve, më zbinin kurthën e 10, se nën kurtha jo karanist, nën tatin e ro. Më zbinin kurthën e diktatorit. Se qëllimi ti është jo me më shpre në publik, me thonë, dështoj, më së zbraps, më së zbraps. E ta ne aj merë tur me hezin e dytë, edhe ju len juve pa fjale, pa ftyrë. Për pa ftyrë ju se kini gojle se, valo i këm boja kërën juve. Lidhje me politikë ju s'kini. Ju me politik jeni sikur labinat Tahiri me rrymë. A dini atë koblën e epkës 700 fazë. Qashtu jeni veç vlani. Po po bini, po më dhimni po bini. Pelani diktatorin. Ale një qaba me nëni ajë. Që e merë një anë shëma. Jemre e merë dhe juve për vete, se tek ma më roma, apo me nëni që nuk është e implementuash me qaja? Po njëjtë është si kur targat, njëjtë i sen është. Po a i dënë mjë morë me vetë juve. Rëtel është, a, diktatori, një stretë. Mëse vëta mo, shkëj në Amerika, ti i shoj t'i kej shpinë e bordë, për dhe me në prish me Ameriken, ja dhe në vesh 200 e diska milion me vete, ta shkë, vjen kohë dhe në prish edhe me kej shi.